Porque foi me que estou querendo, no fundo, mínimo safer, no castelo a posto na Vian, a tal Brasil, lá mesmo na ilha dos Adni. Quando eu irei pisar, A na ilha da acho Direito PPS, de Bungura, que eu. PPS, direito. Se jogar o Rugas? Minha chama Ruga, A ver, no nem falo com é minha, nem é falo. minha Ruga, se a gente vai em Garcuma, para que Devemente. me borras, ou estou de 3D até fundo da chama. É que é meio sumir. Pode Uma ser para um dica, brinco. te curvian, para na pruni prek, nuk e lang, shtot. E ka orme promovu projekte matri, s'ka dole halon kanal, Alo, s'ka dole. i ki bo gjirimet në Rugov, edhe qysh ka e Pak, zeshka dhe me kënë ty bashkëpunon. Gjirimet i kem kry të martën, që shkoj, Okay. Në ambientet e bukra të Rugoves. Mas sa kështë ka qenë rruga që të qënë për fshatin Stankaj, ata që njohin ato zona e dinë, është rrugë shumë shumë e mirë, është pjesë shumë e bukur. Për ndryshe, Pas këtë zgjedhë vetë, më duhet. E kom zgjedhë vetë, Okay. si njohë shumë Se mirë ato pjesë. e tha kështu da dhe me knaci kështu, për pjesë në I njohë bukrat. shumë mirë ato pjesë, fakt. Këtë pjesë të rrugovës? I njohë shumë, po, krejt, gati, krejt. Okej, kështu që për propozimi, po më shumë me të vetë dhe Po, ty ka me, ka me lirisht, shku në erë, kështu të me lirisht. nëzirë në i vedet mirë, ose diçka tjetër. Për ndryshe kongen, si teksin, ka punu një mihimi shumë i mirë, është këngëtori që tashmë njohin gjithë Esto, Po, cilë e Esther në një. përshëndes edhe falenderoj shtu publikisht për krejt punën që ka bo. Në fakt, so për kujdes, vish për kongen dhe klipin, mirë po më kanë dejt offer edhe gjatë gjirimit klipit. Okay. Ideja garderobës krejt thuja është e Estos. All in one e pas ke posë All in Estën one. kësa herë. E kom ikë shumë, ekstrem shumë të mirë, kështu që falenderoj shumë për gjithë shka. Edhe, se di, këna bo një punë shumë mirë, ka qenë pak e lodhshme, mirë po besoj që ja ka vlejtë se shkong, shumë e mirë shkong, e kapshme për veshin, Maritmika, po... është balad moderne, ndoshta kisha shumë më thonë. Pak ritëm, Po, kështu. pak ritëm. Okay. Edhe, inshallah, e pëlqen kryesori publiku. Definitivisht. Kur të pëlqen publiku, ajo punë dyqysh shpaguhet në Po, fund krejt. bash. Tha që ke zgjedh anë Kalugova, puna e borës apo puna e Po, më përshtat me më balada përshtat me kështu. balad pak, përshkak se tash është ftoft edhe baladat zakonisht gjithkohë lansohen, krejt këngëtarë do të thonë kanë ato Që të fazë e keni që të fazë identifikuar është ju për balada? për balada. S'po i e keni kësajna. Po, edhe ku me gjiru, unë e kom japë si propozim Rogoven edhe pak produksionit Me të cënë Blackfish, produksion? Blackfish. Okay. Po ashtu deshta më staroj aty për shëndes, duke nisë nga Genci, Genc prej Lukaj, si dhe krejt stafi i ti, cilë në kam prit i jashtë zakonë shumë mirë, i falendore shumë për punën e palashme që e kam bo. Në borë s'keni metë? Në borë s'kemi metë, jo. Qa jo më rëndësi? E keni përfundu shpejt klipin? Fëtaf se keni pasat dhe da jo? Klipi, gjirimi kanë qenë gjatë gjithë ditës. Fëtaf ka qenë pak, normal, po në sozat për balush me kuptohet. Edhe se di gjithë që ka shku mirë. Projekte emre në pat asë një? Asë një si ti. Asë një si ti. Tekstin edhe gjithë shka ku ka merë Esto. Teksti, Esto, unë në fakt ja ku mjep një farë far rrugë saj për këtë tekst të fjalla, edhe një farë tematikën, a? Tematikën, ndërso Esto Monday e ka qëndis, e shumë. E ka qëndis. E ka qëndis mirë? E ka qëndis shumë. A ki po krejt të finalizu me gjithë shka jo? Po, e kom po krejt. One jem kurioz, sigurisht edhe kesh shikues me po finalizu me tani me vazhdu, apo kemi shtu diçka para se me... Klipi ende s'ka dalë në kanal, del në ora 6 sot në bas dite. A ki kanalin tënë, apo... E kam, po kësa herë jemi marrë vesh ashtu, do të del dhe kanali Blackfish. Okej. Aty do të lansohet, kështu që ta shofim tash. Nuk e po atë problem që del në kanal Blackfish? Jo, as pak ka qekë nësi. Okej, mirë. Kemi kënaqësinë ekskluzivisht kështu të promovimin e këtij projekti Asnjë si ti të Arbër Gjotës, me pa pastaj me vazhdu edhe me muhabet pasi që ta shohim këtë projekt. Nuk po muj me dasht asnjë si ti, nuk ka vend te unë ma për dashni, qatë mungoj ty te kun, ti që ma ktheve me tradhi. Alla man s'po di, që di që s'pas një metë, gjitha të vendë, gjitha e borë. Unë e përduroj sukses, projekti shumë më pëlqaj, edhe se di, po të flemë për më duket ma shumë që kjo stil. Që kjo stil, a? A?
Çfarë komente ke pas për tjerë, njerëz të tjerë? Kujdo që ja kom tregu kongën. A u kom komente pak a shumë si jeme? Komente pozitive po, po në fakt. Po, për shkak se jes tom një bajgi moti, edhe madinat në tyren po, edhe po mdoki se role e kem qelu bajgi si shumë. Kështu që s'po di kush për e ndigjon për e pëlqen, i shola i pëlqen edhe publika krejt. Definitivisht, ato faza, më shtëm këndestare, po faza e pare në karijet muzikës, se cili artist paka shumë e ka si faza eksperimentale, dheri sa të ti flenë diqka. A menon që kja rritë në qatë fazë që me gjithë ta më në qka të flenë? Se di, unë e ndoshtu e më tipë që këmë qef pak me provu gjona të reja. Okej, s'ki më nolë me që të... Do të këtë kongë kësaj stili, mirë po unë jam këngëtar dhe pop folk. Kështu që kime provu edhe tjerë? Pa tjetër, pa tjetër. Se di, më rëndësi me qenë e konga e mirë, me kvalitet, dhe më thonë, me depërtu të publiku në njërë sa ma të shpejt, në fakt. Tha që edhe përveshët Esto përgatit. Esto, bëja ke një vanë dizajnere, pomë që i ka përkish përdojnë në gjyre në kontrast atë që mu përshtat me burën dhe më do më interesant. Kështu të vetë, a ki idehesh për veshën? Kom ide, vetë puna ta bjenë, përshak se mrame shumë, dosmas të mërës ekstrem shumë, edhe përduhet veshën e posë jashtë zakonisht shumë, mësë me shku në për mrame i veshën njejtë. Gjithë më do vërëshe. Vetë puna ta bjenë që duhet me eksploru edhe duhet me, dhe më thonë, duhet me bo pak ndoshta dhe kombinimet ndryshme, më duke sa ma ndryshme, sa ma mirë. Po thuj dorsë ma shumë, sigurisht kime pasë edhe si vja dorsë ma. Sezona mirë shumë, pak derit njerëzë, jena pregaditje në qitha aspektet. Oke. Kështë që sezona do tjetë shumë. Pret na Mikolla, a? Pret na Mikolla. Pret na Mikolla. Projek disko me kongë këj fundet për këtë vetë, sepse është dhe shfilimi. Bas tre mujve do t'vjen një projek tjetër, kongë pak ma ritmike. Me Aston apo? Me Aston, prapë me Aston. Okej, pas në bëllë një projekt gatshë bëta. Po, po. Kështë që besoj du t'jemi prapë bashkë, në promovim. Po, kismet, shijemi mas tre muje. Unë pëturej sukses, gjitha ta sigurisht që kanë dëshirë me po, mundën edhe në profiltanin ma vohë kur dhe të qesin. Prej orës 6. Ose edhe në YouTube, prej orës 6. Po të falemderoj shumë që ishe. Misar, me të falemderoj ty personalisht, po ashtu krejt stafin e Radio Televizionit të një, që gjithë mund këni për kra nuk e haraj e së njëre. Kështë që shumë falemderit, po ashtu krejt fansave, më stëm fansave. Njerëzë që përkrahin. Falemderit shumë, është nësi gjithë mund më ju kësijet projekinit mira e matë mërë. Knatësia është e jona, si të mësë kërë ju kemi mësafirë dhe jeni pjesë e jona. Sigurisht, knatësia ma e madhe është kur kejtë ata shikusë që ndojnë për plët të juar me emisionin Kafe Bre Shpis. Unë të i falenderu shumë ata dhe në gjithë kolegë të mi këtu Arbrin e kemë këtu, Orhanin Sadiko në Vegimin në studio, Hajdarin, e këmë arru dikërën. Bucin, në më zhjenë vare, Bucin dhe krejt të tjeret, bekimin këtu e që e kemi në skenografi. Unë ju falenderoj shumë që kusë dosur, ju du shumë të komi vjavën që vjenë. Fajnderi dhe ne, Robert, për të përcijelë, për dalë dhe i poshtë për të përcijelë. Tumë, këshë jemi vjavën që vjenë.